Shikues të nderuar, mi mbrëma jeni me edicionin e fundit informativ për sonte, ju njohim me ngjarjet kryesore të ditës. U prezentua projekti ideori Parku Qendror Qytetit. Kryetarja Degës PVD-s Ardita Sinani priti Recep Asisloj, koordinatori komunës Bajram Pasha në Turqi. Nuk lejohet bashorti deputetes së LDK-s që të shkojnë në shtëpinë e tij në Preshev. U prezentua projekti ideori Parku Qendror të Qytetit. Komuna e Preshevës do të pajiset me park i cili do të vendoset në kompleksin rekreativ me shkollës fillore, shkollave të mesme dhe stadiumit të qytetit. Jemi duke punuar intenzivisht për të rregulluar edhe parqe të tjera në qytet dhe vendbanimet tona për t'u ofruar fëmijëve, nënave, triturve e të moshuarve hapësira për të kaluar kohën e lirë në ambient hapur e të rregulluar. Ka thënë kështu gjatë një konference për media kryetari i komunës Preshevës, Shiprim Arifi. Gjithashtu edhe me ambasadën turke kena pasën një marrëveshje të cilën e arritëm ditë aty. Ambasada turke financon parkin qendror të cënë planifikojmi tek shkollë, mes shkollës Ibrahim Kërmendi dhe mes stadionit të futbolit tonin, në hapsirën aty, ku i kemi 1.8 hektar, që kanë, do më nënë, në jemi vetëm jemi në projekt dizajnim të parkit, të cënë tani duhet t'ja dërgojmi me projekt propozim ambasadës turke, dhe mendojme që prapa 5 vjetë do të fillojnë punimet në këtë park. Gjatë ditës së sotme, kryetarja Degës Partisë për Veprim Demokratik në Preshevë, Ardita Sinani, priti në hapësirat e PVD-s koordinatorin e komunës Bajram Pasha nga Turqia. Ky ishte vazhdimi bashkëpunimit në mesvete, madje ata kanë folur edhe për temat të tjera që janë interes qytetarëve të komunës së Preshevës. Kryetarja Degës PVD-s në Preshev, zonja Ardita Sinani, gjatë ditës së sotme priti në një takim pune në hapësirat e këtij subjekti politik, koordinatorin e komunës Bajram Pasha nga Turqia, zotin Recep Asilsoj. Në kuadër të këtij takimi janë shqelluar temat të ndryshme që janë në interes të qytetarve të komunës së Preshevës e në veçanti rreth bashkëpunimit të mëtutjeshëm. Për ndryshe, kjo komun ka organizuar sonte iftar për 2.000 personat të komunës së Preshevës në hapsirat e stadiumit të qytetit të Preshevës, thuhet kështu nga Këshilli për Informim i Partisë për Veprim Demokratik. Autoritetet kufitare serbe nuk lejuan prindon Sadriun që tutoj drejt Preshevës dhe familjes e ti. Bëhet fjalë për bashortin e deputetës Lidhjes Demokratike të Kosovës Vjosa Osmani, i cili nuk është lejuar që të hyjë në territorin e Luginës Preshevës përmes vendkalimit Mushibab Depc. Ai gjatë orës 16:30 minuta është ndaluar dhe është mbajtur në kufi për rreth një orë duke e kthyer prapa. Autoritetet kufitare serbe nuk lejuan prindon Sadriun që tutoj drejt Preshevës dhe familjes së tij. Bëhet fjalë për bashortin e deputetës Lidhjes Demokratike të Kosovës Vjosa Osmani, i cili nuk është lejuar që të hyjë në territorin e Luginës përmes vendkalimit Muçibab Depc. Siç mësohet, ai rreth orës 16:30 minuta është ndaluar dhe është mbajtur në kufi për rreth një orë, duke u kthyer prapa. Autoritetet serbe edhe përkundër kërkesës nuk i dhanë shpjegime prindonit. Policia serbe i ka thënë se nuk ka përgjigje, por vetëm se nuk është i mirë se ardhur në shtetin e Serbisë. Derivatet e naftës në Serbi çdo ditë më shumë poshtrejtohen. Në raport me fillimin e këtij viti kalendarik, litri benzinës në mesin e muajit ka dallim prej 6.16 dinar, ndërsa në naftë 8.36 dinar. Çmimet e derivateve të naftës në mënyrë konstante rriten nga mesi i muajit shkurt. Derivatet e naftës në Serbi çdo ditë më shtrejnë. Në raport me fillimin e këtij viti, litri benzinës në mesin e muajit maj ka dallim 6.16 dinar, ndërsa në naftën 8.36 dinar. Çmimet e derivateve të naftës në mënyrë konstante rriten nga mesi i muajit shkurt. Rreth 80 dollar për barel ka rritur çmimi, ndërsa shitjet me pakicë i ka goditur edhe rritje kursi dollarit. Në raport me fillimin e vitit, derivatet e naftës janë shtrejtuar për 16.8%. Benzina është drejtuar për 4.3%, ndërsa nafta për 5.7%. Çmimet janë ngritur edhe në pompat e tërë regionit. Vazhdim të nderuar teleshikues, shohim se cilët janë lajmet kryesore nga rajoni.
Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha sot pas mbledhjes qeverisë së Kosovës se në qershor do të ketë vlerësimin e institucioneve të Bashkimit Evropian për vizat, ndërsa shprehu besimin se vlerësimi do të jetë pozitiv. Haradinaj tha se ky vlerësim do të kalojë në institucionet e BE-s dhe po ashtu nevojitet aprovimi secilit shtet. Kryeministri tha se sa dinamike është koha, është edhe mundësia që në fund viti qytetarët e Kosovës mund të lëvizin lirshëm. Ai tha se qytetarët meritojnë lëvizjen e lirë, ndërkaq theksoi se në gjitha takimet me përfaqësuesit e vendeve të BE-s, thekson se prej Kosovës nuk do t'ju shkojë krimi e emigrantët. Partia politike e Majta ka ngritur kallëzim penal ndaj kryeministit Zoran Zaev, të cilin akuzojnë për kërcënim të pavarësisë vendit. Sipas Dimitar Apashjev, me takimin e fundit Zaev Tsipras, ku u tha se do të bëhet mos të arrihet një marrëveshje, është dëmtuar shteti dhe është vënë varësi nga një shtet tjetër. Ai shtoi se lënda do zgjerohet me përfshirjen e shefit diplomacisë Nikola Dimitrov, pasi që edhe ai angazhohet për zgjidhje të njëjtë. Vlora është lëkundur sërish nga tërmetet, ku si pas MSC-s janë me magnitutën rreth 2-3 balë shkallës Richter dhe disa prej tyre kanë pasur epiqendër në detin Adriatik. Lëkundjet të tërmetet janë djenë në fshatrat Bashaj, Matogjin dhe Vërmik. Si pas banorëve të fshatit Bashaj, lëkundje ka pas edhe gjatorve të natës dhe në orët e parat mëngjezit duke përhapur panik. Edhe vetë banorët thonë se tërmetet kanë qenë më të vogla se të parat, por janë friksuar sërish duke kaluar natën jashtë. Ju fit për cilin parashikimin e motit për ditën e nesërme. Ju rikujtojmë në njerë tema që kemi përzgjedhë për këtë edicion informativ. U prezentua projekti ideori Parku Qendror Qytetit. Kryetarja Degës PVD-s Ardita Sinani, priti Recep Asisloj, koordinatori komunës Bajram Pasha në Turqi. Nuk lejohet bashorti deputetes e LDK-s që të shkojnë në shtëpinë e tij në Preshev. Të nderuar të rishikues, ishte kjo e tëra se përket edicionit fundit informativ për sonte, ne ju lëmë shoqërit programit vetar dedikuar muajt shenjt Ramazanit. Ju urojmë mbrëmje të këndshme.